Misioni i Adrianopolit ka iniciuar program të çeljes së drejtore në Universitetin e Gjirokastërës. Me fjalë për të kontrolluar shkëmbimit kulturor si interesit e kulturore dhe natyrës së vendas për punësimin e pasur universitar. Shkëmbimia kulturore që vjen në bashkëpunim me Universitetin e Maceratës do të ofrojë studentëve program të përbashkët, ndërsa studimet do të zhvillohen në këtë fundit të vjetëve. Misioni arkeologjik italo-shqiptar i Adrianopolit dhe i Luginës së Drinos, përveç aspektit kërkimor shkencor në sitet e Luginës së Drinos dhe në Adrianopol, këtë vit ka pasur edhe kontaktet e para me rektorin e sapo zgjedhur, ku u fol për programe dhe projekte konkrete në bashkëpunim midis Universitetit Gjirokastrës dhe Universitetit të Maceratës në realizimin e një titulli +2 studimi në trashëgimi kulturore. Një kërkesë kjo e shumë viteve nga ana e Universitetit Gjirokastrës, pasi gjithë rajoni jugor është një rajon i cili dihet ka pasuri të shumta kulturore, arkeologjike dhe përveç degës +2 që është hapur për arkeologji dhe administrim të pasurisë arkeologjike, vetë kërkesa e realitetit për sa i përket punësimit kërkon dhe degë që kanë të bëjnë me trashëgimin kulturore. Dhe konkretisht Universiteti i Gjirokastrës ka një bashkëpunim shumë konkret me Maceratën dhe kanë filluar procedurat e para për të ndërtuar një program të barasvlershëm që do të jetë njësoj siç është në Macerata dhe qëllimi kryesor është që mbas 2 vjet studimesh studentët të kenë një diplomë që do të njihet në tregun europian të punës, duke krijuar një degë të re e cila i jep mundësi të diplomuarit që të përgatitet si mësues edhe për historinë, por edhe për gjuhën italiane. Kjo na krijoi mundësinë që të krijonim një +2, pra master, më specifik, më profesional, por edhe me një reze më të madhe punësimi, pasi trashëgimia nuk është vetëm, nuk janë vetëm monumente, por këtu futen edhe guidat, do të futen edhe specialistët e ndryshëm që kanë të bëjnë me turizmin. Pra, duke parë që italishtja si degë kishte një frekuentim jo të lartë, atëre menduam që të krijonim hapësirat të tjera më gjithëpërfshirëse dhe me më interes për të rinjt në tregun e punësimit. Por duke qenë dhe një diplomë e barasvlershme, pra e njohur si në Itali dhe në Shqipëri, do të krijoj mundësi për të rinjt e diplomuar që të punësohen jo vetëm në Shqipëri, por nesër dhe ata mund të punësohen në çdo vend të Evropës. Turizmit, dhe cilat të turistë pikërisht në aktivizimit të rinjve.